që do të pres dy vajza të shkëlqyera në këtë moment edhe dua që pikërisht në këtë pjesë të programit ta mbylli me to, ndërkohë edhe duke folur për historitë e tyre. Ato janë dy vajza të cilat kanë mbaruar maturën. Dy vajza me mësime të shkëlqyera edhe me sa duket me një perspektivë të ngjashme. Emida Qafa është e para e cila ka qenë një nga maturantët që kanë mbaruar me 10-ta këtë vit, po kështu Dea Rozhani, një programuese shumë e talentuar dhe ndërkohë kapitene e ekipit kombëtar të robotikës që ka përfaqësuar Shqipërinë në lojrat olimpike botërore të robotikës. Ka shumë për të thënë për këto dy vajza, unë do t'i ftoj në studio dhe ndërkohë do t'cjellim më pas më njëherë insertin i cili rrëfen për arritjet e tyre të shkëlqyera përgjatë studimeve të shkollës së mesme. Presim në studio Emida Qafën dhe Dea Rozhanin. Ej vajza, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni këtu, faleminderit që jeni këtu. Krenarisht shqiptare këto dy vajza të shkëlqyera, mua vjen shumë mirë që ju kam në studio, ju ftoj të uleni për t'i prezantuar ato më mirë dhe për të përmendur gjithçka ato kanë arritur gjatë kësaj periudhe studimesh. Unë dua të sjell insertin prezantues për to dhe më pas i kemi në një intervistë në studio. Shohim. Të rinjt me arritje ekselente në lëndë të ndryshme mësimore janë padyshim model frymëzimi, jo vetëm për brezin e tyre, por për të gjithë. Po aq të suksesshme janë dhe Dea dhe Emida, dy maturante që mbaruan studimet para universitare me rezultate ekselente. Dea Rozhani sapo ka përfunduar gjimnazin Qemal Stafa në Tiranë. Ajo ka fituar bursë të plotë për të vazhduar studimet në fushën e shkencave kompjuterike dhe inxhinierisë mekanike, ku është përzgjedhur në programin Penn World Scholars. Së fundmi, ajo mbajti një fjalim kër ambasadores Yuri Kim, ku ajo foli jo vetëm në emrin e Shqipërisë, por në emër të sardë nëse të rinda. Ndërsa Emida Qafa sapo ka përfunduar gjimnazin Ernest Kolishi. Prej 3 vitesh ajo studion me bursë të plotë në këtë shkollë dhe maturën e përfundon me rezultate të shkëlqyera 10.0. Gjithashtu, ajo është fituese e shumë olimpiadave. Dea dhe Emida janë model frymëzimi për të gjithë të rinjt. E këto kishte një përmbledhje e dy vajzave tona të shkëlqyera, një model frymëzimi për të gjithë të rinj. Unë besoj që jeni vërtet të tilla, duhet kanë qenë vitet vështira apo jo, hard working, për të dyja, matura, gjimnazi, shkolla e mesme, si ka qenë për juve? Sigurisht që kanë qenë vite shumë të zëna dhe për të arritur këto gjëra janë dashur edhe shumë sakrifica, është dashur që të merret pak nga ajo koha e lirë dhe personalisht edhe për pjesën e arritjeve të tjera për te shkollës në fushën e programimit dhe në fushën e robotikës ka patur vështirësi, sepse këtu në Shqipërinë e dim që nuk jam shumë të zhvilluar, sidomos për ne vajzat, kështu që është një arritje e madhe që kërkon shumë punë të vazhdueshme. Pa diskutim. Po për Emidën si ka qenë? Me një mesatar 10.0 thanë, ëh? Po. Që absolute. Po. Angazhimi ka qenë maksimal sigurisht. Gjimnazi është një periudhë vetëmtare në jetën e një studenti që përcakton pastaj drejtimin që do të marrë. Puna ka qenë e padiskutueshme, lodhja ka qenë e madhe, na është dashur të sakrifikojmë kohë të lirë për t'u angazhuar dhe me këto aktivitete jashtëkurrikulare në të cilat kemi marrë pjesë, por mendoj se përderisa puna është përblyer në fund, gjithçka ja ka vlejtur. Pra tani që ka përfunduar e gjitha, ndjeni sikur ka kaluar një kapitull i vështirë, i lodhshëm, por që nuk është se ka mbaruar këtu, apo jo? Hapet tashmë një tjetër, po këto janë vitet e sakrificës e punës së madhe, se pastaj jeta shumë e lehtë kur investohet mirë gjatë këtyre viteve, apo jo? Cilat janë prirjet tuaja, pra për çfarë keni dëshirë të vazhdoni më tutje? Atëherë do të vazhdoj studimet për shkenca kompjuterike dhe për inxhinieri elektrike në Universitetin UPenn, University of Pennsylvania, që është një nga shkollat Ivy League në Amerikë. Është një universitet i njohur, goxha, po jo? Po, shumë i njohur, është një ndër shkollat më të mira atje. Dhe jam mirëzakonisht shumë e lumtur për këtë arritje dhe gjithashtu përveç se të vazhdoj të merrem me programim dhe me robotik, një ndër synimet e mia në të ardhmen mendoj që ta vazhdoj të ndërthur këto fusha me angazhimin social, pra të krijoj aplikacione ose robot që të kenë një kontribut konkret në komunitet. Kemi ndërkohë edhe foton tënde me Yuri Kim, ambasadoren amerikane e Shteteve të Bashkuara në Shqipëri. Të kishte shumë për zemër, u duke, kishte shumë simpati për ty. Dhe më zgjova nga mënyra se si të prezantoj ajo në fjalimin që mbajti, do të shkoje në të njëjtin universitet në cilin edhe ajo kishte studiuar vetë. Po, pikërisht. Po ajo vetë për çfarë ka studiuar?
Besoj se për shkenca politike. Shkenca politike në të njëjtin universitet. Besoj, nuk jam e sigurt, por është një universitet shumë i mirë dhe unë arrita që të zgjidhesha edhe në programin Penn World Scholar, ku jam renditur në 15 studentët më të mirë ndërkombëtar. Bukur. Për sa i përket fjalimit që mbajta aty, patë emocione, pse u përzgjodhe ti për të mbajtur fjalimin në ambasadën amerikane? Unë përzgjodha si një përfaqësuese e rinisë shqiptare, që ndoshta është ardhmja e vendit tonë. Angazhimin tim me ambasadën e kam filluar që në moshën 8 vjeçare nëpërmjet këndit amerikan këtu në Tiranë, që janë hapësirat e dedikuara të ambasadës amerikane për rinin. Dhe pikërisht ishte ky vend dhe mbështetja e gjithë mentorëve të mi dhe gjithë American Cornerit, këndit amerikan, fal të cilit unë zbulova pasionin tim për programimin dhe për robotikën dhe arrita ta zhvilloj këtu. Ke realizuar, ndërtuar edhe shumë aplikacione, njëri aplikacion ka qenë ai që më duket për Gjeza, për gratë. Është aplikacioni për vajzat dhe gratë shqiptare, dhe si qëllim ka që të luftoj dhunën me bazë gjinore. Aplikacioni është i disponueshëm në Android Play Store, pra gjithë personat me një Android mundën të shkarkojnë dhe unë madi do të bëja thirrje, do të bëja thirrje të gjitha vajzave dhe grave që ta shkarkonin këtë aplikacion, edhe nëse nuk përjetojnë vetë dhunë me bazë gjinore. Pasi duke shkarkuar këtë aplikacion, ato mund të ndihmojnë një të afërm, mund të ndihmojnë një mikë të tyre, por mbi të gjitha ato bëjnë një aleate kundër dhunës me bazë gjinore. Bukur. Emida, ndërkohë, me 10-ta shkëlqyer gjithandej. Me sa lexova ti ke një prirje të veçantë për letërsinë, është kështu sepse edhe në olimpiadat e letërsisë kishe dalë fituese absolute. Dëshira jote e ke vendosur për çfarë të studiosh në universitet? Temia ja letërsia dhe biologjia ku kam fituar edhe biologjia. Po, biologjia është shkenca ime preferuar dhe kam zgjedhur që të vazhdoj për mjekësinë, ndërkohë që letërsia do të mbetet një hobi im i cili mendoj se mund ta zhvilloj në të ardhmen, ndoshta mund të botoj një libër një ditë nga ato ëndrat në sirtar të mia që shpresoj se do ta realizoj në të ardhmen. Po. Do të studiosh për mjekësi. Çfarë si e sheh veten tënde në perspektivë në të ardhmen? Unë synoj që të dua ta filloj fillimisht këtu. Studime tek zoja këshillit të mirë dhe më pas të largohem për studime. Italia është një opsion i cili më pëlqen pasi mendoj që shkollat italiane njihen për degën e mjekësisë dhe dua që të kthehem këtu në përfundim të mësimeve pasi mendoj se vendi i nevojitet profesionalizëm në një periudhë kur të rinë synojnë jashtë shtetit. E qartë. Po, e kam fjalën atë specialitetin, çfarë drejtimi do të marrësh në mjekësi, cili do të jetë? Unë kam disa preferenca, mirë po kardiologjia dhe neurologjia mbeten në ato synimet e mia prioritare deri më sot. Që ne kemi një kardiologe të ardhshme këtu në studio dhe një programuese, inxhinier programuese, gjithashtu të ardhshme, dy vajza të shkëlqyera, të cilat deri tani kanë provuar pra diçka të tillë me rezultatet e tyre, por që unë uroj që edhe ardhmja e tyre të jetë paqë ndritur. Jeni një frymëzim për rinin shqiptare. Ju uroj më të mirat edhe shumë suksese të dyjave. Faleminderit që ishit këtu. Faleminderit. Kemi mbritur në fund të dashur miq, së bashku do të takojmë sërish nesër. Kalofshi mirë.